të mënyra. Ose dhe isha ndështë ta me i bo 99 produkte, apo i zona ju një ka 99 ljule, apo do t'i kyqi 99 granë këtë dhe primtari, i me ndo isha po edhe em një si e pak nga pëlqej, edhe vendosë bashk familjarisht. Dhe me thonë, a, për me këtë emën, biznesin për se realisht unë e një dy vite kom ponu, do me thoni kom, i kom shqit binda për panaire, po emër nuk ka pas biznesi. Me nëquzve, të me thonë një në qëtëve që qajnat bimë dhe mjekusë aromatike. Fillimisht ke fillu me qajra, po? Fillimisht me dy trilujet qajrave. E kum lidhë qajnë e malit, shtogin edhe gjithet e hithit. Të me thonë që të trija ishin shumë avër shtëpistime, që të im lidhë shna i të thaj shna shumë anat mënyrën time, të me thonë me shumë përkushtime, dashni edhe mënyrë profesional edhe që i ekspozë dhe ishan Edhe prej njerëz fillon me i ble, me i dashë të pashin ngjyrën e tyre, e efektet e tyre, pastaj nuk është se nuk kom njoftën e bimë, një njoftë ta bimë një kusë aromatike, po jo në të gjitha sa i kom tashë në, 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 program, sepse disa nuk jënë ka në vendin të hundë, me tha nuk jënë rritë. Edhe fillum të ambas kërkesave, të konsumatorve, dëshires tyne, edhe ata një farë njëre nga kanë mësu, nga kanë eduku pak, që ka me pununa, me që ka me umarna dhe që shmi ofru produktet sa matë mira. Rozmarinen e kemi marë fedane prej Shqipëriz, e kemi majt pak në sera, dheri sa e ka filluat pjesën drunore, sepse temperaturat e dimrit e muin me domto nëse nuk është trungu mirë, do me thani, i përforcum. Edhe atëhere kemi mjellë fushat hapura, dhe po zhvillohet pa asni problem. Me thonë, tash i kemi plantazhet me rozmarin janë të gjelbërta, që kur ti shikoj këtu se është koha e pranverës. Krejt këto bimë, kryesisht rozmarina dhe biznesi ju zhvillohet në fshatin Cernic të Vitisa, po. Po mendoj të xhilani. jo, unë prej kam prejardhën për Cernicës, do të thon kam lind Cernic. Po, une, biznesin e kam dhe vendosur në komunën e Prishtinës, po, se, do me Ate, thonë, biznesin e kam fillu masive që e fminë, kanë një fminja, po këm gra edhe në gjilan, do me thonë që i mjellin fushat hapura, edhe gjitha pjesë të si? Kosovës. So gra i kitë punsuara? Deri me tani, na punujna shumë, do me thonë numri vogël, është ku punuj përponem. Do me thonë punujnë 5 veta edhe 3 veta, më varet, basësh është do me thonë kërkesa. Ndërsa gra që kultivojnë, i kemi 55 gra me kontrata, që ato i kultivojnë të bimë fushat e hapore, edhe na i blejmë prej tyre, ju i këshillojmë që shmë u kujdes për bimë, edhe kur e kanë kohën e korjes apo të vjeljes.